أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلن دريمة ذلا دريمة تكوين الله عز وجل نسأل صلوات محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوهم بتا بفامير نتيم بشوه تتي سنشار بسنك أذن بجيث أتا شاي بسوين ليرين ديوتنا جوكيمت صنط أشتا رفيا برافوندت بركت موائي تبكوار të Ramazanit, gjithashtu është edhe ligjërata para fundit që po mbahet në rastin e këtij muaji të bekuar Ramazan. Elu Zotin Xheleshanu që jemi munduar sa do pak me avën hakun këtij muaji të bekuar Ramazan, edhe normalisht që punëtori i cili mundohet me punu kur vjen koha e marrjes së pagës, vjeljes së fryteve që i kam mjell më herët, normalisht që kur e shef që ara ka qitë bereqet, gëzohet dhe lumturohet. E lusë Allahun Azza wa Jall që Zoti Xhellewala edhe neve në këtë mënyrë ta kënaqë në ditën e Fitr Bajramit, nga se është dita që ne shpresojmë shpërblimin Allahut Azza wa Jall, është dita që Allahu Azza wa Jall u thotë atyre që kanë agjëruar dhe janë munduar me i praktiku urdhat Allahut Azza wa Jall këtë mujtë bekum, shkoni se u a kam falur pra mëkatët. E lusë Allahum që të jemi prej tyre. Mbrëm ishte nata 27 e këti mujtë bekum Ramazan dhe shpresojmë që të ke qenë edhe nata kadrit, sidomos kur shenjet e natës janë vrejtur. Neve Zotis në ka obligu me i përcil shenjet e natës e kadrit, mirë po dikush i ka njët gati këtyre shenjeve dhe si pas asaj që sot kalim dili pra në mëngjes, ku të dashuajmë cilët janë shenjët e natës e kadrit, pra njënja prej shenjeve ka qenë se ka linë dili i kuq edhe pa rezë. E kjo është njënja prej shenjeve që ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që atë ditë, pra ditën e nesërme, do të linë dili pra pa rezë. E kështu, si pas video dhe fotove, ka ndodhur pra sot kur ka linë dili. Lusë Allahun Azza wa Jall që nëse ka qenë natë e kadrit, Allahut në këtë pranu i badetin edhe në këtë bërë pra atyre që jemi robë të sinqerë ndaj Zotit Xhellewala. Nuk ka dyshim që edhe pse prumë kemi folë për këtë natë të bekume, të begatshme, me plot mirësi, dietarët musliman kanë shkruar librat pra lidhje me këtë natë, që është natë e madhe, të cilën natë besimtarët musliman fitojnë shumë shpëblime. Për atë arsye, edhe Zotit Xhellewala ka thënë pra khairun min alf shahr, më me vlerë se sa njemi muaj. Andaj, i bëngjëriri e Taberi radiallahu anë që ka qenë për i djetarëve të parë që e ka komentu libën Allahut Azza wa Jall pra në tërsi Kurani famlar, ka thënë që është për qëllim pra nata e kadrit më me vlerë se njemi muaj, se nata apo vepra që ti e bon këtë natë e kënaqë Allahun Azza wa Jall më shumë se sa me vepruti jashtë Ramazanit, pra njemi muaj, 83 vite e 4 muaj. Andaj, ajë cili është mundu, nuk ka dyshim që Allahu Azza wa Jall nuk ja qënë mundin huq, për shkak se kanë thënë dietarët musliman, besimtari musliman i cili vazhdimish brenda 10 të fundit e Ramazanit ka bo vepra të punë të mira, edhe nëse nuk e ka pas në dërmend se aja natë që ka punu mirë është natë e kadrit, edhe nëse nuk e ka pas pra këtë qëllim, atër Allahu Azza wa Jall ja llogaritë sikur se e ka zatit këtë natë e begatshme, këtë natë të fryqshme e cila pra ngërthen mirësi të mëdha. Dietarët musliman kanë thënë apo i kanë përmbledh disa mirësi dhe karakteristika të kësaj natë të bekuar. E para prej tyre kanë thënë ulemaja është se Allahu Azza wa Jall ka bërë që kjo natë të veçohet me zbritjen e Kuranit. E dyta kanë thënë dietarët musliman se puna në këtë natë është më me vlerë se sa njëmi muaj. Pastaj e treta më radhë është në këtë natë zbret meleku Gjibril me meleke tjera, ndërsa meleket bojnë pra amin deri në agimin e kësaj natë. Pra që nga përëndimi djelit deri në hyrin e kohës e namazës së dhaut, çdo besimtar musliman që lutet për vetën e ti, për shokët e ti, për familjen e ti, meleket duke u bashkangjit edhe me leku kryesor Gjibril a.s. pra i thojnë amin duave tona. Gjithashtu djetarët musliman kanë thënë që
është natë e qetë dhe është natë e sigurisë. Për shkak natë e qetë, për shkak se shejtanët e prangosur, për shkak edhe yjet që janë, që Zoti Xhelleu Ala i ka kriju yjet për tre shkaqe. E para është i ka kriju yjet Zoti Xhelleu Ala për zbukurim të qiellit. E dyta është i ka kriju pra yjet që njerëzit të gjejnë rrugën me lehtë përmes tyre. Pra të bëjnë dritë në mbrëmje edhe fundit është i ka kriju yjet rrugjumen le shejatin për mi gjujtë shejtanët. E për shkak se është nata e katrit, yjet pra nuk lëvizin edhe nuk shtrihen, nuk gjujnë. Nga se yjet që i shohmi në natën, Allah i ka kriju pra për këto të shkaqe. Zbukurim edhe njerëzit me gjithë rrugën me lehtë natën. Edhe treta, ka thonë Allahu Azza wa Jalla, i kemi kriju me i gjujtë shejtanët e mallkuar. Për atë arsye, na ndodh nga njëherë ku dalim për jaci, sidomos ose dikur më vonë natën, e shohim që sikur ylli po don mbaron i vije kuçë shpejt bjen. Pra, ajo apo yzit i gjujnë shejtanët e mallkuar, Allahu na ruaj nga sherrri i tyre. Pastaj dietarët kanë thënë që është natë e cila i fal gjunohet që besimtarët musliman i kanë bërë para kësaj nate. Djetarët musliman kanë cekur disa shenja që me ditë na që ka qenë nate e kadrit. Mirë, po para se me cek të shenja, e para është Zotis në ka obligu njeve me nejtë deri më njësë qutë edhe me i përcjel të shenja. Apo ajo të shenja, ajo pasion. Pse kanë thonë djetarët? Për shkak se ka mundësi vetëm njëra prej tyre me ndohë. Andaj shenja parë që mbrëm ka qenë nata e kadrit, kanë thonë djetarët musliman, se që këmë herët në mëngjesin, pra e asaj dite, që fjala ditës natës që ka qenë nata e kadrit, djeli linë, por nuk ka rezën. Pra të syrë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sabihatu lejlet il kadrit të thlua shemsu, la shi'a leha ke enne tasat hatta të rtefi'a. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në mëngjesin e natës së kadrit dielli lind dhe nuk ka rreze derisa pra nuk ngritet më lart. Pra lind dielli një periudhë ose 4 minuta ose gjysore, pra rre ashtu i skuqur, mirë po pa asnjë rreze. Nëse ndodh një gjë e tillë, thot pejgamberi selam, është shenjë që mbrëm ka qenë nata e kadrit. Pastaj e dyta është hëna del si kurse të jetë gjysë më sahanin. Ebu Hurejra radiallahu anhu thot, e përkujtonim natën e kadrit në praninë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dërsa i dërgura Allahu në tha, ejukum jedhkur uhine pale al kameru o më mithlu shepkit gjenfene. Thot, kujti kujtuat kur lindë hëna, pra del dërsa është si kurse gjysë më sahanin. Pra atë natë kur lindë hëna lind apo duket sikur se gjysmë sahani me kon i kthyem pra pjerëzit. Pastaj e treta shenja është natë e cila është natë normale, që do të thotë është natë mesatare, as nuk është e ftoftë, as nuk është e nxehtë. Pra thot pejgamberi selam, lejletun talaqat la harra wala barida, tasbah ash-shamsu yawmaha hamra dha'ifa. Thot është natë e shëndritshme. Edhe pse ndoshta mund të jenë të fikura, llambat apo drita që janë në përsokaçe, mirë po në këtë natë kadrit, edhe nëse janë llambat e fikura, kjo natë vetvetiu bëhet natë e shëndritshme, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj tha, as e nxehtë dhe as e ftoftë, thot ditën e saj dielli lind i kush por i dopt. Këtë hadithe shënon Ibn Huzejmia. Gjithashtu, prej shenjave që i kanë cekur dietarët e musliman është që atë natë yjet pra nuk bien, nuk godasin shejtan me gjuajt e tyre. Kurse që i përket shenjave që nuk i ka vërtetu islami, e që shumë njerëz i kanë këto shenja apo mendojnë se është natë e kadrit, e para për tyre që është e njohur tek njerëzit është që qenët nuk lehin. Jemi mësu zakonisht me i dëgju duke u luru pra gjathire sezonit, edhe tash njerëzit mendojnë që nëse nuk lehin dhe nuk u lurisin, kjo dhe thot që është nata e kadrit. Për këto që është përhap të njerëzit, pra nuk ka ndonjë argument apo ndonjë hadith që e vërtetojnë një gjë të tillë. Pasaj shenja dy që është përhap të njerëzit, se kinëse nëse nuk ndodh një gjë të tillë,
është nata e kadrit, është se gomarët nuk pallin. Edhe kjo do më thonë nuk është shenjë e vërtetuar me argumentet e fesë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, prej shenjeve që njerëzit mendojnë që është nata e kadrit është, thonë që uji i ditit atë natë bëhet më i ëmbël. Bëhet më i ëmbël se kur asnjëherë. Edhe kjo shenjë nuk është vërtetuar me asnjë argument autentik, pra nga suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej shenjave që njerëzit mendojnë që nata e kadrit është, thonë që të gjitha pemët atë natë një farforme përkullen në tokë, sikurse njëri që bën sejdë, që i bjen sejdë Zotit, thonë njerëzit që ato pemë përkullen, pra shtrihen për tokë, edhe pastaj pa u kputur fare, quhen në këmbë. Mirë po, edhe kjo shenjë nuk është vërtetuar pra me asnjë argument. Edhe fundi që nuk është prej shenjave të natës e katërt që është përhapur të njerëzit është, ata thonë që melekët zbresin dhe i përshëndesin besimtarët me selam. Edhe një gjë e tillë nuk është vërtetuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, pasi që është natë me plot begati, natë me plot mirësi, sigurisht se cili prej besimtarëve musliman thot, a ka mundësi të ndihet nata e kadrit? A ka mundësi muslimani të ndih shpirtërisht se për në mes sonë të është nata e kadrit? Detarët musliman kanë thënë, e para për tyre është nata e kadrit shihet, pra nga se ka shenjet e saja, që se këm pak malar. E dyta, kanë thënë djetarët musliman se ka mundësi besimtari musliman me pa ondër natën e kadrit. Pra, nëse e ka dhrua dhënë a Zogjel shumë, edhe Zoti Gjellewala për mja fresku shpirtin, ose është i sprovum shumë, edhe ka bua lutje që Allahu a Zogjel me ja heka sprov, me ja largua sprov, Allahu subhanu wa ta'ala si loj për gdhelje dhe ledhatimin dhe i duave të ti, Zoti Gjellewala ja mundëson me pa ondër natën e kadrit. Mirë po, djetarët kanë thënë që edhe nëse e shef në ëndër natën e kadrit, atëherë nuk duhet me publiku për dy arsye. E para prej tyre është nga se ka mundësi ka njëherë natën e kadrit me ra natën e 21. Edhe ta është ti kura publikon, një farforme i bën njerëzit neglijent. Ti njerëzit njofin si njeri besnik. Edhe kur i thu që e kom pa ondër prom, mazë i kom falë të ravit, kom me fjet, e kom pa se ka qenë natën e kadrit. Nga se ka mundësi ondra është të vërtet. Se për shembë të kiametit është thot pejgamberi selam, pra besimtarët ondra që i shohin i dalin realitet. Ka mundësi e ka pa ondrën, edhe është e vërtet nata e kadrit. Nëse ti del me këtë lajm dhe thuhet që e kum pa mbrëm në ëndër që është nata e kadrit, ndoshta shumë për njerëzve të besojnë edhe pastaj në të tjera nuk vinë të ravia. I neglizhojnë. Sidomos sonte kur dihet që po më duket që është edhe finalja e futbollit, kështu që ndoshta pritet që mos më pas shumë xhamat. Edhe pse është ravia vallahi e parafundit, vallahi keni me lyp këtë Ramazan. Sidomos ata që nuk kanë ditë edhe i kanë mashtruar pra nefsi që mos në prezentu gjatë namazit të ravive. Edhe dy të thonjë djetarë dhe musliman është që edhe nëse e shef që është nata e kadrit nuk duhet me lajmru për shkak se një farfur me ti po e vlerëson tjerë vetën bitë të tjerë. E Zotë Gjellewala ka thënë, wala tu zek hua më fusekum, hua alemu bimanit të pa. Mose mbi vlerësoni vetën tuaj ndaj të tjerëve, nga se Zotë e dinë mësë mirë se cilë është majmi për juve. Andaj është një rregull tek dietarët e Ahlis Sunne wal Jamaa që kanë thënë ulemaja, nëse don me ditë që filani është evlia i Zotit, atëherë ai ka një shenjë të madhe. Cili është ajo shenjë? Që ai kerametet e Zotit, begati që e jep atin e Zotit, pra ai i fsheh ato mirësi e nuk del pra me u krenu me to para të tjerëve. Siç pretendojnë disa njerëz që sidomos një kemi pas rastin edhe në Shqipëri, që kinëse një grua ka pa një ondër, edhe kinëse i ka arë shpallë e pizotit edhe u bo profetë e Zotit. Në edhim që pejgamber, pra janë meshkuj, nuk janë femra, mirë po ajo ndoshta e ka pa në një shetan, i ka arë dhe i ka turbulu, pra krytë edhe me ndonë që për një me është me laqe
mendon që për nëmes Zoti ka, i ka shpallë shpallje, edhe pasaj e shpallë vete si pejgamere, ose si e vlia e Zotit, Allah në ruajt për tyre. E treta është, kanë thënë djetarët musliman, kjo natë ndjehet shpirtrish. Qysh ndjehet shpirtrish, edhe aji cili është nështë shumë i smur, edhe aji cili është shumë i mërzitur, edhe aji cili ka shumë brenga, vetë vetiu kjo natë e bon që aji me ukon ma i qetë pak shpirtnish, me ju ndalë dhimëtët, me qenë ma njeri ma i butë, edhe pse netëve tjera ndoshtë ka qenë ma rigoros, mirë po vetë vetiu kjetë natë i vjen një varë qëtësie, përshka pra zbritjes të madhe të melejkive, edhe doave të shumë të që melejket i bojnë për robë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, djetarët musliman kanë thënë që njerëzit, apo ata që nuk din me shfrytzu kjetë natë, është mirë që me ja përkujtu, qoftë ligjerusi, qoftë edhe ai që din qysh me shfrytzu kjetë natë. E para për tyre, pejgamberi Islam i ka ra shumë shkur kësaj mesele. Në ka letësu këtë punë shumë. Qëfar ka thënë i dërguri Allah, grojevet kërë ka pyjtë, ja Rasul Allah, nëse mendoj që është natë e kadrit, a ka diçka madhështore që unë e dune me bo për pos namazit, kishë mujtë pejgamberi Islam i thonë, bone këto, bone këto, bone këto, bone këto, mi janë numru për letë punë. Ndështë adha me në vështirësu njeve. Shka i tha pejgamberi Islam, oj, oj, she, nëse ta mërë menja që është natë a kadrit edhe ndjenjë edhe shpirtrisht, atërë shpeshtoj e këtë doa shumë shpesh, sidomos në seshde. I tha ja Rasulullah, cilja që nga e doa, shumë e shkurt, Allahumma inne ka afuën, tu hibbul afuë, fa afuën ni. Pra, o Allah, ti e falës, e don faljen, andal falë mua. Ose thu në seshde namazë, ose thu ku shkoj shtë shpia, pra duke bo dhikër. Na dhikërin edhe përmenin e Zotit, duhet me ndje shpirtrisht. Jo vetëm me i leviz gishtet me gishta, ose me i leviz gizet me kokra. Subhanallah, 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 subhanallah. Nga se qëllimi i dhikërit është, me ndje shpirtrisht, se ti je duke e madhru dhikën. Për atë syrë e Zotit Gjellewala, kërna ka përshkru në Kur'an qysh me përjetu dhikrin, ka thënë që dhikrin fedh kurullah e ke dhikrikum e ba e kum e u eshet dhe dhikra. Thëtë përkujtojnë e Zotin së punë se që përkujtojnë i babalar dhe ju, mirë po përkujtojnë e hala ma shumë sa ta Zotin. Qysh e përkujtojnë njëri babën e vetë, kur të kujtojnë të ka ndo një foto të shpija, ose ndo një meqdis, ja përmenë disat mira babës vetë. Edhe nuk i përmendesh me gojë, fillon pak më ngushtu gjoksi për mërzijes. Ndoshta fillon edhe me kajt kur e kujton babën edhe nënën e vet, sa burr i mirë, sa grua e mirë ka qenë. Pra, kur e përkujton njëri babën, nënën, të dashurin, të dashurën, e përkujton me mballëngjim, edhe kanë erë derë dhe lotin nga mërzia se s'e ka pa moti. Pa e mendoni, në këtë mënyrë ne i përkujtojmë të dashurit tonë. Po qysh da qysh duhet me përkujtu Allahun Azogjel? Nuk duhet me përkujtu Zotin vetëm sup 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 u dalën. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Me ndje shpirtrisht, jo vesh me bus. Elhamdulillah, Allahu Akbar. Se dhikri është ushqim për zemrën tonë. Andaj Zotin thot, përmenda Allahun sukur babalar të ju, po edhe ma shumë. Pse ka përmen Zotin babalar? Po shkak se nuk ka krijesë për mua dhe për ty, pas pejgamberit a selam, më dashur për neve, se sa baba dhe nona, që ta na i dojnë ma shumë pikeve, sa ta ju po se bet, që na me arë këtë jetë, ata kanë sakrifiku për neve, edhe nëse se kemi prezent jetën tonë, sa arë që t'i kujtojmë, që të mosë se kam vdek frik, ne për meqdise, emocionohemi. Por apo emocionohemi më përmend babën edhe nonën, që ti kam bëhet disat mira, po qysh mos mu emocionu, edhe mos më të rritë ymri, imani, shpirti, kur ta përmenç atë i cili në ditë kjefë mira, kur ta përmenç atë që ka kriju babën tonë, nënën tonë dhe tyje. Kush është ai? Zoti Gjellewala. Për të arsye, edhe edukata, edhe dhikri, ka nevoj për edukat, ka nevoj që më ndje shpirtrisht, se je duke përmen diken që është madhështor, diken që është i patmeta,
diken që do ma shumë se vete jote, diken që të ka kriju edhe ka qëk me qëty në gjenet, edhe tjetë mira, pa jandash do sekundë dhe shdo minutë. E lusë Allah më nësë më gjelë që, Zotë Gjellewala, në prëroj i badetet dhe adhurime tona, e lusë Allah më nësë më gjelë që, nëse mbrëm ka qenë nata a kadrit, të ja kemi qëllu kësaj nate, edhe nëse ndonjëri për njeve, ka bo dua që Allahu me ja largu brengën, Allahu ja largoft. Nëse dukush për njeve ka bo dua që Allahu mi ashtu bereqetin familje, Allahu ja ashtuft. Nëse ndonjëri breqar, ka bo dua që Allahu me martu, Allahu i martuft. Nëse ndonjëri martuar, ka bo dua që Allahu me i dhonë fmi, Allahu i dhash fmi dhe ja largoft shdo brengë që e bon mësë në pa fmi. Nëse dukush ka bo dua që Allahu mi arrujt familjen e vladët, Allahu i arruajt. Nëse dukush ka bo dua që Allahu mi amshiru babën, nanën, gjyshin, stërgjyshin, Allahu subhanu wa ta'ala i mshiruft nga se pasha Zotin, ata lakmojnë ma shumë se na me ukon sonë të në Tarabia. Ata ma shumë se na lakmojnë me ukon ditën e Fitr Bajramit, por se kam këtë mundësi. Andaj ti madhrojnë këto ditë, këto net, nga se Zotë Gjellewala ka thënë, dhalike, o me ju adhim, sha'air Allah, fe inneha, min teku el kulub, a i cili, din, me i menagju, ditët dhe netët që ja ka thënë Zotë, a i cili din, me i madhru, argumentet, edhe shenjët Allahut Azza wa Jall, pra i tili është, më afër dhe vëshmëris. Nëse e madhru Ramazanin, që shka lutë Zotë Gjellewala, atër me shpresë që për këti mujt bekum Ramazan, del me epitetin i devotshëm, për shkak se qëllimi i agjërimit është që na më pajisë edhe me usolisë me devotshmëri. Zotë e di më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.